Assalamualaikum. Assalamualaikum everyone. Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje nxënës të dashur, takohemi edhe sot në orën e mësimit të Kuranit Kerim. Si çdo herë, edhe sot do të marrim një mësim të ri. Falëndrimet tona shkojnë për Allahun e madhëruar, i cili është një dhe i vetëm, paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut, qoftë mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit e rrugës së tij deri ditën e fundit. Edhe sot ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Sikurse kemi thënë edhe në mësimet më përpara, tashmë ne kemi përfunduar pikërisht të gjitha zanoret. Sot do të marrim një mësim të ri ose një kapitull të ri. Do të marrim shkronjat të cilat shkruhen, por nuk lexohen. Ne kemi mësuar se kur vendosim shenja zanore mbi shkronjat, ato ose japin një tingull ose janë të heshtura. Ndërsa sot ka shkronja të cilat do të shkruhen dhe do të gjenë të shkruara në Kur'anin Kerim, por për arsye të ndryshme tek disa fjalë ato nuk do të lexohen. Ato janë katër shkronja: është shkronja Elif, shkronja Lam, shkronja Waw dhe shkronja Ye. Nëse këto katër shkronja do të gjenë të shkruara në fjalët e Kur'anit Kerim dhe nuk do të shohim asnjë shenjë mbi ta, këto shkronja nuk do të lexohen. Kemi thënë që shkronja Elif, Waw dhe Ye shërbejnë për zanore të zgjatura kur nuk kanë zanore, por kemi thënë kur ato janë të shoqëruara gjithmonë me një nga zanoret e shkurtra. Kur ne kujtoj edhe një herë sot, kemi thënë kur shkronja Elif është e shoqëruar para vetës me zanoren fetha të shkurtër, ajo merr tingullin zgjatës E. Kur shkronja Ye është e shoqëruar me zanoren kestre të shkurtër para vetës së saj, merr tingullin zgjatës I. Dhe kur shkronja Waw është shoqëruar me zanoren dhamme para vetës së saj, kthehet në zanore të zgjatur U. Ndërsa sot këta shkronja kur nuk janë të shoqëruara dhe kur nuk kanë asnjë shenjë mbi veten e tyre, këta shkronja nuk lexohen. Dhe këtyre shkronja u bashkohet edhe shkronja Lam. Po të kthehemi tek fjala Bismillahirrahmanirrahim, të cilën unë sot e kam shkruar në tabelë dhe kam veçuar shkronjën Elif dhe Lam duke shkruar me të kuqe, ju do të kuptoni sepse ky është ndryshimi. Pra ato nuk kanë zanore, të gjitha shkronjat tjera u kanë vendosur në zanore dhe sot këta dy shkronja kanë lënë pa zanore. Kemi për arsye të këtyre rregullave që do të marrim sot. Pra, nuk kemi më zanore të marr, por do të hyjmë te rregullat e leximit të Kuranit të dal ngadalë për të mbrëmë në fund të mësimit të abetarës, ne mund të lexojmë Kur'an drejt, por nuk kemi këto rregulla të gjithë, thjesht një lexim I drejtë. Kthehemi tash me tabela për të parë te Bismillahirrahmanirrahim. Besoj kamera ka fiksuar shumë mirë Bismillah, pasi jam e vetëdijshme që në çdo shpjegim që bëjmë na ndikin hap pas hapi për të mësuar dhe për ta sillur sa më pastër Kur'anin tek ju. Kemi Bismi. Kemi shkronjën Elif pa zanore dhe shkronjën Lam pa zanore, do të trupin ta mshkurojmë me shkronja të kuqe. Pastaj kjo fjala Allah, pra tek Bismi ne lidhim direkt Bismillahir. Kemi sërish Elif dhe Lam me të kuqe që kanë dhënë pa zanore, edhe vjen fjala Errahman dhe kemi sërish Elif dhe Lam pa zanore. Pra, për rregullin që unë sapo citova në fillim të mësimit, kur shkronja Elif, Lam, Waw dhe Ye janë pa zanore, si që shohim, këto shkronja nuk lexohen. Pra shkruhen, por nuk lexohen. Për arsye se tam janë disa rregulla në gjuhën arabe, të cilat e bëjnë të paledhushme të lloj shkronje të cilat ne thamë nuk lexohen. Bismi, ja ku kemi rastin e parë, kur shkronja Elif nuk lexohet. Por ne kemi disa rregulla, që nuk do kaloj më një herë të shpjegimi I këtyre dyve, pra Elifit dhe Lamit, por do të rastisim kur mbi shkronjën, pra rregulli 1. Sepse tash më thamë, ne shpjeguam që këto shkronja nuk lexohen kur nuk kanë zanore, rregulli 1. Kur mbi shkronjën Elif, Waw dhe Ye vendoset shkronja Hamze, pra vendoset nën to ose mbi to, këto janë baza të Hamzes, pra bazat e
shkronjës po e shkruaj shkronjës Hamze. Hamze. Pra, to shkronja nuk lezohen, dhe të lezohet Hamzeja në ndosë mbi to. Si për shembull kemi, marrë një shembull konkret për ta shoqëruar tash në shkronjën Elif, kur shkruhet si bazë Hamzes, për shembull kemi fjalën se e do ta bëjmë të kuqe tash në shkronjën Hamze për ta bërë ndryshimin e kur shkruhet dhe nuk lezohet. Slapët e kuqe për përdojnë të tash në përmendim, pra Hamze, se e le ja ku kemi se, baras nuk e lezojmë Elifin, ne kemi marrë që në fillim kemi shpjeguar që ndo njëherë kush shkronja Elif jene shoqëruar bashkë me Hamzen dhe lezojmë vetëm Hamze se e le shkronja Elif në rastin tonë është e pa lezushme pra shkruhet dhe që bënë si bazë Hamzes, ja, për të përqendruar shkronjën Hamze. Marim me shkronjën Wow, kur shkronja Wow që bënë si bazë shkronjës Hamze, për që më kemi Moën. Pra, tu kemi Hamzen, Moën. Në të rrasë me sukun, Mi, Nu, Ne. Kam përdorur dy herë, jo pa qëllim, kam përdorur shkronjën në Wow. Kur shkronja Wow është zanore zgjatur dhe kur shkronja Wow është shoqëruar vërtet para vetes me Wow, me shkronjën pra në zanoren U, por mbi të kemi shenjën Hamze. Në këtë rast, kjo shkronja Wow nuk lezohet, është bazë e Hamzes, edhe pse para vetes kemi çfarë? Zanoren Nau. Nëse nuk do ishte si në rastin këtu, pra kur mbi nuk do ishte fare Hamzeja tek Wow, kjo është një zanore të zgjatës të shoqëruar me, kemi thënë zanore të shkurtër dhamme. E lexohet fjala mo. Pra, nëse do kishim thënë në mo, po ne nuk e kemi mo, e kemi çfarë thashun? Mo. Mi Nu Ne Mo Mi Nu Ne Pra kemi edhe zanore të zgjatur shkronjën Au në rastin tonë edhe bazë të shkronjës Hamze. Pra Se E Le Se E Le Nëse Çfarë do ta kishim fare Hamze do të vendosim zanore para vetës të qekot do ishe Sa Le Por, në rastin tonë, çfarë tham, nëse mbi shkronjën Elif dhe Wow, kemi shenjën Hamze, ato do lexohen me shenjën Hamze, dhe këto shkronja nuk lexohen, dhe kjo vjen, se, e, le, se, e, le, mu, mi, nu, ne, mu, mi, nu, ne. Kalojmë tek shkronja Je, do të marrë nga një shembull, pasi do të kalojmë edhe tek libri, për të dhënë fjalë pastaj, kemi për shembull B. B. Ri. U. B. Ri. U. Kjo nuk lidhet për arsye se kemi thënë çfarë. Shkronja R nuk lidhet pas vetës. Shkronja Elif nuk lidhet pas vetës. Ja çfarë na donin gjitha shkronjat të ndara, por është një fjalë vetme. Dhe ne i dim të regullat tash, më thjesht po i kujtoj edhe njëherë B RI U Thjesht po i afroj për t'i kuptuar se si jenë fjala. Pra, Elifi pa asnjë zanore pa shenjën Hamze dhe shoqëruar me fethat të shkurtër është zanore e zgjatur B RI U Shkronja E kur është bazë Hamzes Pra shkruhet, por lexohet vetëm zanorja me, nuk themi bari, jo, bari, u, sepse lexohet, kush? Lexohet Hamzeja. Tre shembuj për se cilën shkrojnë, pra, për shkronjën
e lidh, wow dhe je, kur janë baza të shkronjës hamze. Pra kur mbi këto shkronja vendoset shenja hamze. E gjejmë edhe poshtë, siç kemi për shembull këtu, do marrim një shembull me i. Për shembull kemi iko. Ro ose i ko ri i. Ja. Nuk po e kam rëndësi te fjala, po kam rëndësi më shumë tek çfarë? Bazë e hamzes. I i. Kemi shkruar elif, kemi shkruar dhe shkronjën nje. Po çfarë tham ne? Kur shkronja elif, je dhe wow kanë gjithmonë shenjën hamze lart ose poshtë dhe do të jenë baza të hamzes. Kjo është për sa i përket shkronjave të cilat shkruan për rrugët e zonë kur janë baza të shkronjës hamze. Tashme do të kalojmë te rregulli 2. Më duhet të fshije ndoshta disa do të marr vetëm nga një shembull për fjalë për arsye se sot tash kemi shumë rregulla. Rregulli 2. Është rregulli, do t'ju ndihmoj edhe me librin pastaj, kur shkronja wow, dy. Po shkruajmë arabisht. Po shkruajmë shqip, dy. Kur shkronja wow, je, dhe elif, çfar? Nuk lexon dhe mbi to është një elif i shkurtër. Pra, kjo do t'jetë këtu, ose po e lis pa marrë të fare, më mos ju ngatruar se kam shpjeguar më përpara. Kur këta kanë një hamze të vogël ose një elif të vogël, këto sërish janë bazat e hamzes. Nuk lexohen. Pra kjo është elifi në formë të shkurtuar, ne kemi përzanuar të zgjatur. Sërish këto nuk lexohen. Pra nuk po i bëjmë me nuk, po shkruaj nuk lexohen. Dhe ne kemi shkruar këto nuk lexohen. Kemi për shembull fjalën bu ha bu bu ha deri tu im rregull bu ha shkronja je pra bu ha nuk lexohet pse të tjene kemi shpjeguar ku kemi marrë çfarë? Ke mësimi më përpara kur i marr të vinin feta. Unë kam thënë që shkronja e lif, shkronja je. Kur janë të shoqëruar me tenuinin feta, ata nuk lexohen. Vetëm shkruan kanë një rregull dhe ky rregull vjen këtu kur shoqërohen me këtë elifin në formë të zgjatur, tashmë ata fillojnë dhe bien rregullat. Pra, ne e kemi të shkruar, por kemi të shoqëruar me zanonën e shkurtër feta. Dhe këtë do të buhe, shkronja je, bien, ose e, se, e, se. Pra ne tham, kemi je, në fakt, kjo mund t'ishte edhe kështu, e, se, zanore zjatur, por të shëqyruar me je, jeja nuk lezo het. E qartë, deri këtu, marim kur kemi zanorën u. Pra, kemi fjallën salat dhe janë disa fjallën në Kur'an, të cilat, so, le, tem, do në që kënë vështira sot janë paksa, por ne do të shpëgjam ashtë so, le, tem, shkronja wow nuk lexohet. Ja fjala, ne mund ta kemi shkruar kështu po ta lexojmë, do ta lexojmë. Shkruhet e tillë, po lexo e tillë. Sonë te. Ja. Kështu do lexohet në fakt. Sonë te, po ne nuk e kemi të shkruar në Kur'an kështu.
kemi të shkruar kështu. Dhe kjo shkronja, wow, që është këtu, se dhe shkronja jetë qëfar thamë, janë baza të kujt, të elitit në fond të shkurtuar, të kësaj të nërë të shkurt. Kemi këtu, ja për e kemi. Dhe vjenë, folete, kemi fjallë tjetër, zekete, se me weti, e me ratë, kemi plot fjallë. Kemi rregull tjetër. Kemi rregullin kur ajo jeja kemi që unë e shpjegova në rastin tu jen, por kemi edhe jenë kur vjen në fund të fjalëve. Më mirë do përdor librin tashmë sepse tabela do të jetë ndoshta shumë e vështirë për të kapur sot. Themi tek libri dhe unë do t'i shpjegoj dalë nga dalë aty. Do t'i lej pafshirë këto, po përdorim tashmë dhe kam na besoj ta ndihmoj tashmë tek libri, nuk e di sa në rregullimi me librin. Atyre? Ok, dhe përdorim këtu. Kalojmë tek rregulli i parë që shpjegova. Kur shkronja wow, elif, lam dhe jem, nuk kanë zanore, nuk lexohen. Rregulli 1. Kur shkronja wow, elif dhe jem, nuk kanë zanore dhe mbi to ndodhet shenja hamze, hamze. Kjo është baza hamzes. Vazhdojmë lexojmë së bashku. Uroj vërtet të duken mirë tek kamera për të parë fjalët ju kur të doni në shtëpi dhe kemi lexohet, shkruhet. Se e le. Se e le. No mi no, ja ku e kemi hamzen. No mi no. Prap me hamze. Ju ti ru ju ti ru. Sërish me hamze. Ju lu ne. Kemi pra të zanore në zjatur që në e shpjegova në tabel më përpara. Kemi kur kemi bas të amze dhe kur kemi zanore të zjatur. Ju lu ne. Kalojmë kur kemi shkronjën e shkronjën je bas të hamzes. Kemi fjallën jeu me i dhin. Jeu me i dhin. Pra se ne kemi marrë këtë më përpara. Thisha jeja që thoja unë që po përse shërben kjo zysh, përse shërben o zysh, pra shkut një shkronjë e cila nuk ishte asë një loj pike, po e bëj pak sa këtu shpeshet me ndjekje dhe kamra, ishte kjo pjesa, që nuk ishte mas një pikë. Ne kemi thu jeja është me dy pika në fakt. Por tani përderi sa përdorë dhe kjo jeja pa pika, është përdorë dhe më kjo pjesa këtu, gjusma jesë. Dhe kur ka këtë shenjen hamze, duke ja hequr pikat, pra gjithmonë dhe të hasim kështu. Dhe kjo është në pak pjesë e jesë, por pa pika në rastin tonë, ne do të nuk në intereson shumë, thjesht për ta shpjeguar, ne në qoftë se mbi këtë lloj lidhje do shohim hamzen ose poshtë saj hamzen, ne do të lexojmë vetëm hamzen. Pra e, u ose i, si rasti që kemi këtu. Ja ku e kemi. Jeu me i dhin. Jeu me i dhin. Kalem të shembulli tjetër, kemi sërish shembull. Je is ne. Ja ku e kemi, kemi jenë dhe pjesën e jesë pa zanore, të cilën unë e shpjegova pak më parë. Je is ne. Ku ri e. Ku ri e. Jeja nuk lexohet bazë e hamzes. Be ri u. Be ri u. Pra jeja nuk lexohet. Do thoni që kjo e vështirë, nuk është e vështirë, sepse ne nësi kemi mësuar të gjitha rregullat deri më tani të zanorët, ne tash do të mësojmë vetëm format e këtyre shkronjave. Kur këto shkronja nuk kanë zanore, them nuk lexohen. Nëse do të shohim ndonjë zanore tjetër, do të ndoshta dhe sukuni. Por do të shohim kujdes me çfarë shoqërohet më para. Kalojmë tek faqja tjetër e librit. Do të marrim rastin kur kemi mbi shkronjën wow dhe jetë dy formave një elif të vogël. Pra elifin që unë kam shpjeguar pak më parë, ja ku e kemi e fikson dhe njëherë kamerën besoj. Në ndimon kamra të lutëm. Po është kjo elifi i vogël, që ne kemi marrë për zanoret e zjatur fetha të shoqëruar me zanoren e shkurtër fetha. Në rastin tonë, kur mbi këto shkronja, pra edhe njëherë, wow, dhe je, shohim një elif të shkurtër, këto shkronja, pra nuk lexohen dhe shëvejnë si bazë elifit. Kalojmë tek fjalët, lexohet dhe shkruhet. Pra të shkruara do të thotë do t'i gjejmë në Kur'anin Kerim. Ndërsa do i lexojmë vetë, duke hequr pra duke mësuar rregullin përmendësh, do të lexojmë të tilla.
Dhe sot nuk do përdorim shumë fjalë të ndara në rrokje, do përdorim më shumë fjalë Kuranit, se tash nuk po them lek Kuranit. Sole tem, ja ku e kemi uam të shkuar tashmë. So le mbi uam kemi të zanorën, u analizoj pak sa elifin në formë të shkurtuar, më shkon ku uam nuk lexohet dhe vjen fjala. Sole tem. Tjetër, çfarë kemi? Zeketi. Zeketi. Hayatem. Hayatem. Menetem. Menetem. Në fakt janë vetëm këto 8 fjalë që i kemi paraqitur ne në librin ton, në Kuranin Kerim, kur shkruhen me shkronjën je ose wow, dhe mbi to ka të elifin e vogël të cilat nuk lexohen, pra shkruhet. Kjo shkojnë, por nuk lexohet. Janë vetëm këto 8 fjalë të cilat ne kemi përzgjedhur nga Kurani dhe kemi paraqitur edhe në librin ton. Kalojmë tek kolona e dytë. Ogadeti. Ogadeti. Pra, wow, shkruhet, çfarë nuk lexohet. Ribe. Ribe. Tu kemi dy shkronja. Kemi edhe shkronjën wow, edhe shkronjën elif që tashëm pak më përpara kur shpjegova në tabelë dhe u ktheva te libri. Wow, më pak, shkronja wow ka mbi të atë fetane e shkurtër e cila lexohet dhe ka elifin të parësinë në formë të shkurtuar dhe kemi shkronjën elif ku më të është një rreth bosh. Në të shpjegoj pak më vonë, kur mbi elifin kemi një rreth bosh, nuk lexohet. Në të shkuar me dorë zakonisht atë që është shkuar në arabisht, e përdorim për sukun, por në Kuranin Kerim, sukuni do të jetë thonë siç e kemi shpjeguar bashkë. Pra do të thotë është kjo forma që kemi, të lutem kamra më ndihmon, kemi te Bismillahirrahmanirrahim, sukuni në Kuranin Kerim do të jetë thonë në këtë formë. Dhe nëse do kemi këtë rrethin bosh, siç po kemi në rastin ton, do ta bëj tash në mbi elitën, por fakt nuk ndodh të elitë të Bismillahir, siç për ta shpjeguar, sepse ta bënë ne kemi pas të zënë sot. Rrethi bosh në Kur'an nuk lexohet. Në qoftë se do ta gjejmë edhe sipër lamit, nuk lexohet. Edhe sipër shkronjës së wow, nuk lexohet. Edhe sipër yes, nuk lexohet. Ja. Nëse në Kur'an do gjejmë këto, do ta shpjegojmë me shembuj më konkret në fund të mësimit, nuk lexoni akam i kam bërë gjithë me kryq. Pra, rrethi bosh në Kur'an nuk lexohet. Sukun do të jetë vetëm shenja që ne kemi marrë, që është afërsisht shkon ha. Themi tashmë te tabela. Ja, kthemi edhe një herë te mësimi dhe kemi ribe. Un as ua nuk lexova, as elif nuk lexova. Kremi tek fjala tjetër, kemi fjalën nejeti. Nejeti. Kemishketin. Kemishketin. Kemi wow-un, wow, por nuk e lexojmë. Kalojmë te rregulli tjetër. Shembuj të shkronjës je. Kur mbi shkronjën je, pra tham ky elifi në formë të shkurtuar, sërish unë shpjegova edhe pak më parë, nuk lexohet, por ne do të paraqisim disa shembuj për të pasur jo më të lehta. Dhe kemi lexohet, shkruhet. Shkruhet me je në fund të fjalëve ose dhe mbrëmësi të disa ajeteve kuranore, por do të lexohen siç është shkronja he me zanorët e zjatë, pra jeja bie. Dhe vjen fjala buhe, buhe, te gjelle, te gjelle, jëgëshe, jëgëshe, jetë zekke, jetë zekke, eshko, eshko. Pra të gjitha jetë që ne kemi paraqitur në libër me jeshile, por ndoshta te kamera nuk duken, unë do t'i nënvizoj këtu pak me stilolaps. Të gjitha jetë nuk lexohen. Pra vuhe, te gjelle, jagëshe, jetë zekke, eshko. Kalojmë te kolona e dytë. Kemi atë jenë të cilën e shpjegova kur vjen lidhja, pra thjesht lidh dhe shërben, ne tham kishte hamzen, por ka edhe elifin. Pra se tham dy forma je, është përdorur pa pika, por është pjesa lidhëse dhe vjen fjala
buhehe, lezohet, shkruhet me të jenë të papika, lidhja, opa, dhe vjen buhehe, gjellehe, ja ku e kemi, pas dës, kemi lithin e vogël të shkruar, gjellehe, jaghshehe, jaghshe, ja ku e kemi, he, zekkehe, zekkehe, eshkohe, eshkohe. Të gjitha të shenjat e zeta që kam përdorur unë duke i shpjeguar tek libri, do të thotë që këto jejat nuk lexohen. Wow, nuk lexohen. Kalojmë te rregulli 3. Sepse kam rregullin e parë ku kishem çfarë? Elif, wow, je shërben si baza ta hamzes. Kalon ke rregulli 2 kur shkronja wow dhe je shërben si baza të elifit në formë të shkurtuar, dhe tash do të kalojmë tek shkronja elif dhe je kur janë të shoqëruara me tenuin, atë këto nuk lexohen, ti ne kemi marrë tenuin theta. Do të thash më pas, do ta shpjegoj pse elifi dhe ja nuk lexohen kur kanë tenuin. Ne kemi rastin tu pra shkruhen me elif dhe kur është me tenuin, elifi kemi thënë nuk lexohet. Ky është rregulli. Pra në rregullat kur vin shkruhen të tre shkruhen por nuk lexohen. Shkruhet jejen para pas tenuinit vet ha, jo me kesre dhe bame, vetëm me fet a. Dhe jeja nuk lexohet siç kemi rastin me elif. Me siron, pra lexohet, por shkruhet çfarë? Me elif, ja ku i kemi. Me siron, kemi me je, lexohet huden, ja ku i kemi jen, lexohet huden pa je. Pra ne kemi shpjeguar edhe mësimin, kemi shpjeguar denoimin fetha me ato 4 format e famshme, që tashmë i kemi mësuar. Kalojmë te rregulli i 4, kur mbi shkronjën lam, nuk ka asnjë shenjë. Dhe them te bismilaja, do ta heq atë rrëmbullakën që dora unë shpar, pra sepse çfarë tham? Jo pa qëllim janë ndërmë të kuqe. Çfarë tham? Nuk lexohen. Dhe kemi rastin kur mbi shkronjën lam nuk ka asnjë shenjë, asnjë shenjë, shkronja lam nuk lexohet. Shërben thjesht për lidhjet e fjalëve. Shkruhet pra sepse kalon lidhja. Bismil. Me oja lidhë me lënë që krasanore, jo me lënë pazanore. Bismillahir, për të kuptuar dhe më mirë, ku lami nuk lexohet, ja, sepse nuk ka as një zanore, lidhje. Bismillahir, rahmanir. Sërish lami nuk lexohet, edhe lidhje nuk lexohet, sepse shpjeguam. E kuptoni pra, janë lidhjet e fjalëve që lidhin fjalit. Pra, fjala është bismi, nëse ta lexojmë deri këtu, pastaj vjen Allah, pastaj vjen Er-Rahman, Er-Rahim. Kur ne dhe lidhim bëjmë fjali, kjo ka rregull që elifi dhe lami shkruhen, por nuk lexohen dhe vjen Bismillahirrahmanirrahim. Pra çfarë? Bëm lidhjen e fjalëve, ato thjesht u shkruajnë, por nuk u lexuan. Kalojmë tek shembujt që kemi paraqitur edhe në librin ton, dhe kemi gjithmonë do të kthehemi tek lexohet, pastaj tek shkruhet, dhe kemi fjalën Lidini, do ishte kështu, në fakt. Por kjo nuk shkruhet kështu, shkruhet me një L brenda vetës, pas dhe s'parë dhe vjen Lidi, nëja këtu, kjo L-ja nuk lexohet. Dhe vjen lidhje. Lidini, kemi fjalën tjetër. Lidhikri, lami nuk lexohet lami i dytë. Lidhikri, pra, kur mbi shkronjën lam nuk ka asnjë zanore, shkronja lam nuk lexohet. Rregull që duhet ta mbani mend përmendesh. Kalojmë tek fjala tjetër. Lirrijelin lam i dytë nuk lexohet. Lirrijelin lirrahmani tek fjala rahman tek fjala bismillah dhe lam i tham nuk lexohet. Lirrahmani. Ky është rregulli i 4 dhe kalojmë te rregulli i fundit, mbase mund të shkojmë sihen pak i gjatë sot, por unë dua ta shpjegoj në një orë sepse kjo shkollë nuk mund t'i ndajmë çe veç, sepse vim bashkë dhe na humbet edhe shpjegimi i gjithë mësimit deri më tani. Rregulli i 5. Kur mbi shkronjën wow,
e liv dhe je, ndodhët një redh bosh, dhe unë thashtë do njerë mund të ndodhët edhe të kshkronja alam. Ndo njerë, nëse të të rasim, nuk do lezot. Dhe këto thjesht do shkruat ai rreth i bosh mbi këto shkronja, dhe çfarë tham, rreth i bosh nuk është sukun, rreth i bosh nuk lexohet. Dhe sukuni është sukun. Do vijojmë më një herë me fjalët, është rregull shumë i thjeshtë. Kur mbi shkronjën wow, e lidh dhe jetë dodhet një rreth bosh, ato shkronja nuk lexohen. Kalojmë tek kolona e parë leximi. Uli, rreth i bosh tek u, se lexoj fare kam zanorë të shkurtër. Uli. Dhulimu. Kemi elitin në fund. Dhulimu. Nuk e lexoj skarë të mbosh. Mjafton. Mele ihi. Mele ihi. Kemi jem. Shkruat. Nuk e lexoj zanore zjatë. Mele ihi. Pse? Sepse kemi rrët të mbosh. Po atë rrët të mbosh tam nuk lexoj. Rregull shumë i shkurtër, shumë i pastër dhe shumë i qartë për të kuptuar. Kalojmë tek kolona e dytë. Ule ike. Nëse të lexonim unë, do vinte ule, po ne tham çfarë? Ka një rreth bosh. Nuk e lexoj. Unë e shkurtët drejt me lanë zgjatur. Lanë kemi me med, që kemi mësimin herën e kaluar, med dishë bën 4 deri në 6 kohë, nuk e harrojmë kurrë. Dhe vjen fjala ule ike. Bi eidi. Tu kemi dy jam, njërën një kemi me sukun. Po ta e shkruajm pak këtu. Ej, kemi një jë me sukun, kemi dhe një jë me, qëfar, rrëdh bosh, ej, din, qëfar thash unë, sukuni gjithmonë është një pazësht, por e lezueshme, kemi thënë është e fshehur, nërsa kjo me rrëthin bosh, shkruat, por, nuk lezohet, dhe vjen direkt, ej, din. Themi tek tabela të lutëm, tek libri. Dhe vjen bi e din, bi e din, ne be i. Kemi të zhdit në fillim të fjallës. Zysha ka thënë në fillim fare dhe kjo e një tjetër regullë, se tash më hap pas hap i zbulojmë regula dhe autori ka bërë diçka fantastike në këtë libër, pasi në ka paraprirë me regullat të cilat ne marim me vonë. Kemi thënë në fillim të fjalës nuk e shkruajmë të zhditin. Pse? Sepse të zhditin kemi thënë formohet nga një sukun, kemi thënë një sukun, dhe sukuni gjithsesi, kurse si nuk mund vij në fillim të fjalës, plus një nga zanorët e shkurtra, e, i, u. Prandaj kam thënë të gjitha videot që do të ndihni me kujdes mësimet, sepse këta lidhen njëra pas tjetrës. Nëse humbet një mësim pa u kuptuar mirë, në dështërisot për të kuptuar mësimin e dytë. Dhe lidhja e mësimeve është bërë e tillë, njëra pasetë se ata lidhen dhe shpjegojnë rregullat e njëra tjetrës. Pra, nëse në fillim të fjalës kemi thënë kemi sukun dhe kemi thënë sukuni asnjëherë nuk vjen në fillim të fjalës, vjen në mes ose në fund të fjalës. Në mes ose në fund të fjalës. Ja mund të jetë edhe këtu. Për shembull. Por, nëse ta shohim në fillim të zhditin, se sukun nuk të më gjenë në film, po të zhditi, kemi thënë ka sukun plus zanore, të zhditi në fillim të fjallës nuk lexohet. Është regull i gjuhës arabët të cilin nuk lexohet. Pse është vendosur ta zbulojmë pas pak bashkë, në orë tjera të mësimit të Kuranit Kerim. Në rastin konkret, thamë, edhe është regull nr. 1 në fillim të fjallëve, të zhditi nuk lexohet, kur është fillimi i ajetit ose fillimi i fjallës vetme. Dhe që është rasti tu, por më pas du të shpjegojmë. Dhe vjen ne, be, i. Mbi shkronjën je, çfarë kemi rreth bosh, dhe jeja nuk lecohet. Tani kemi dhe një vërejtje të rëndësishme. Ashtu si kurse ne e tham, janë vetëm këto 4 shkronja. Elif, lam, wow, dhe je. Të cilat në disa raste nuk lecohen. Dhe nëse të të shqip dojë zanore mbi ta, ajo ose do të jetë zanoria sukun, dhe rrethin bosh tam nuk lecohet. E qartë deri këtu, kalem të pyetjet e radhës edhe për ditën e sotme, pasi kam shpjeguar të gjithë mësimin e shkronjave të tjera nuk lecohen, dhe kemi paraqitur pyetjet për të kuptuar më mirë mësimin. Do të shtroj pyetjet dhe do u përgjigjem po vetë siç kam bërë deri më tani. Cilat janë shkronjat të cilat shkruhen dhe në disa raste nuk lecohen? Pra ju e bëre pyetjen vetës, cilat janë shkruhen të cilat shkruhen në Kur'an në fjalë,
por në disa raste nuk lexohen. Mirë kthehemi te mësimi që sa kam shpjeguar. Shkronja Eliz, Lam, Wow dhe Je, ku nuk kanë zanore, nuk lexohen. Kjo është përgjigja e saktë. Pyetja numër 2. Cilat shkronja në disa raste shërbejnë si bazë hamzes? Pra unë kam alternuar pyetjet në libër për kuptuar mësimin që kemi shpjeguar deri më tani. Dhe ne thamë që disa shkronja që janë bazat e hamzes janë shkronja Elif, Uau, Je. Të cilat edhe këto i shpjeguam, të ishtë janë për të na kujtuar edhe një herë mësimin e ditës ma të pyetjeve. Pyetja e tretë. Kur shkronja Lam nuk lexohet? Kur mbi shkronja Lam nuk ka asnjë zanore, thjesht fare. Dhe me këtë pyetësor të mësimit të ditës, pra me këto pyetje që përmbledhet i gjithë mësimin në fakt në tre pyetje, ne kemi përfunduar dhe mësimin për ditën e sotme të dashur nxënës. Tabela sot është fshirë, nuk mund kapë ndoshta shumë pamje, por kemi kapur librin mjaftueshëm, duke shpresuar vërtet të ta keni sa më të lehtë këtë mësim Kurani, pas së tashmë hym në leximin e Kuranit Kerim me fjalë dhe jo me rrokje. Lutem Zotin madhëruar t'ja bëj sa më të lehtë, por njëkohësisht duke na ndjekur hap pas hapi edhe në videot tona në YouTube, t'ja keni një sukses të dëshiruar, siç është dëshira e të gjithëve që duan ta lexojnë Kuranin Kerim. Duke ju falendëruar shumë edhe për vëmendjen edhe për gjithçka që na ndiqni hap pas hapi në videot tona, lutem Zotin madhëruar t'ja bëj edhe një herë sa më të lehtë, ndajmë së bashku si gjithmonë me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Ne u takofshim.